Indire Berisha është vetëm njëra prej shumë familjareve në Kosovë që vazhdon të ndjej dhimbje për fatin e babait të saj, që tash e 22 vjet pas luftës nuk dihet asgjë për të. Mungesën e të atit, thotë se do ta bënte më të lehtë sikur të dihej fati i tij. Derisa dhimbja nuk ka pushuar për të, ajo shpesh i viziton këto vare që vazhdojnë të mbesin të zbrazta. Me fotografinë e tij ajo thotë se për baban e saj nuk din asgjë që nga 29 marsi i vitit 1999. Babën e kom gjithdukun, dhe të të prej luftës të fundit në Kosovë. E kanë marrë me 29 mars, vitit 1999, në shpe tonë, edhe e kanë qënë drejtin panjofën ku nuk e di mas ku. Kanë qenë dy persona të uniformum që e kanë marrë, që te kanë folë gjuhën sërbe. Ajo kërkon nga institucionit e vendit që çështja të pagjeturve të jetë prioritet. Sa ma shpejt, të kontaktojnë me personat adekuat në Serbi edhe me ndërkombëtar që të marrim informata ku janë familjarët tonë. Do të thotë me qenë prioritet për institucionet e Kosovës, për qeverinë, për presidencën. Përveç babait të saj, në Kosovë vazhdon të mos dihet asgjë edhe për më shumë se 1600 persona. Udhëheci i njësisë në kuadër të Komisionit Qeveritar për Persona të Pagjetur, Kushtrim Gara, ka thënë se më 5 maj do të fillojnë ngërmimet në Serbi, në ato zona ku dyshohet të ka varreza masive. Gjatë vitit kaluar kemi qenë fokusuar edhe në lokacion në Kizhevak të Rashkës, pra në teritorin e Serbisë, edhe në këtë rast punimet ose ngërmimet vlerësuese në lokacionin Kizhevak janë ndërprerë për shkak të kushteve klimatike dhe presim këto ditë, po besoj në javën e ardhshme, ose opsion është edhe data 5 maj, apo shohim varësisht edhe prej kushteve të motit, kushteve klimatike. Me rastin e ditës kombëtare për personat e pagjetur, kanë bërë homazhe edhe krerët e shtetit. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka thënë se zbardhja e fatit të pagjeturve do të jetë kërkesë parsore. Të jeni të sigurt që të gjithë që zëri juaj do të dëgjohet çdo kund, që kërkesa jonë parsore, themelore e mbi të gjitha, do të jetë zbardhja e fatit të më të dashurve tuaj e tonë. E kryeministri Albin Kurti nuk ka treguar nëse çështja e të zhdukurve do të jetë pjesë e dialogut me Serbinë, derisa ka thënë se do të bëjnë krejt çka munden në këtë drejtim. Jemi zotuar se do të bëjmë krejt çka mundemi e dim, në mënyrë që edhe të jemi pranë këtyre familjeve, por njëkohësisht edhe të ndihmojmë sjelljen e drejtësisë për gjetjen e të vërtetës. Ndërkaq krye parlamentari Glau Konjuci a shprehur se Serbia vazhdon të mbajë të fshehura varrezat e shqiptarëve. Shumë prej atyre ende nuk janë zbuluar dhe Serbia i mban të fshehura. Nuk i tregon e ato mund t'i dinë vetëm autoritetet shtetërore të Serbisë. Kjo ditë është shënuar edhe me shumë aktivitete në Kosovë, ku është kërkuar gjetja më shumë se 1600 personave, të cilet vazhdojnë të jenë të zhdukur nga lufta e fundit në Kosovë. Thirrje për zbardhjen e fatit të tyre ka bërë edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Filip Kasnet, duke u dërguar një porosi liderëve të Ballkanit që fatin e të pagjeturve të mos e mbajnë peng të politikës së tyre.